pak një qasie në me veti. Diqa, Fatime Hanëm! Lepe! Vje loçkum, vje ma shpejt ketu, hajde biçe. Po një gjithë, kështu e ka kjo punë. Tamam, bujrum. Si herë bre me një zgrot, 100 vjetë vallaj, mund është mërnu me diko, edhe se një kojshin e pa. Abe, insan hali, puna i njerëzave qytetara, qashtu më konë. Qashtu, qashtu, zi. Fatime Hanëm be! Po vini, po vini. Gute pak, hajde. Zi. Bujrum, loçkum. Thujnë që Po, mi gjerama, bujrum, mirë se erdha. Fale me ne, me se të vjeta e një që këni. Marke, marke. Po, rrot, Bujrum. du me ti, po du me thonë, kështu, kështu lëshim, du me thonë, s'du me ta zgotë. Plase. Du me të ka du ty që mu, unë kanë qutu ti mësit. Na, a? Misit? Mësit dhe? Vaj, bana, misit. Po, shka pa pite shpisnike, ti qikën e kije. Qikën po, ama qika mu studentesha te fakultetat, sa po, zavërshit fakultetat, misit, ama, mos, sakët, mos. Babi Ka që, vakët për qikën mu për misit, e, babi që, misit. Gruni mu, ja ai që, mbajke vetin e vetë, mos e guce, qim që me gërëm dush me ditë se na Prizrenlijat gjithmonë këm pas traditat, njerëzat dershme, sabërli me kon, me pres, me përcjell, prese pak, gjithkujna po ka ka, edhe mi gjarama, mirë se e ka vi, mirë se këm qyrë kësajnave, na ka bo dershme, edhe kësa nuk pos ka drejtin me qoj misit, prese pak. Ka me pres, ka me pres, ama nuk. Unë bre, unë nuk kom faj bre. Ai më ka qua, ka thonë, nif një ki arani me se se todën, Tamam. shko vetë e thuja, po më bo kabull për mik dhe vetin, tha, se ai e ka qikën për martes, më dhonë qikën dhe mek, edhe u e kom djallin, po që shtu më tha Erifi. Kujna Arifi? Prese be, nuk e ka kon Arifi ajo, Bardhoshka shoki mu. Erifi. E kush e ka kon, unë nuk po n'gjoki. Sa iti. Saiti, qa ti na ka të ndarave? U, ma zalla, nuk po bën, jo. Mi gjarama. Mos e qute kusuria, po dish fale mori shoqe, ama, ja. More lemni mu të flasë vallai, Ja. i bën edhe mirë, bre, po lemni të krye fjalën ju. Jo, bre. Keni me bo amon e dërmon. Jo, Ja, ja. bre, jo, Ja. qika jeme studentesha, nuk po bon. Jo. U, atina Saitit ka të ndarave, qika atina e boni smijat. Ha. Tre muj që kinë shku të burri, klap, e bon atë djalin. U, ma zalla. Ka, da. Ne jemi bre familia, Pa, baba em, zotnia gërd. tamam. As buqi të rënde nuk ka pas qasi zotni. Eh, çfarë begi e ka kon baba jem. Krej Gjakova e kanë gjoft emnin e qatinas. Tamam. Mos bre, mora si mbegi mo. A, po shte. Ani, mesa qatinave me marrë katundarat. Jo bre, nuk shko. Mazalla e be, Bak, jo. mi gjarama mu se qyrte kusurat, mu njerë këmson, po soni ma pet. Masa një edhe qiki i na, po disha e qiki i re, studenteshka. Studenteshka. Po shkështë te studira një, More apo dish. zit, po edhe ajo student, bre, po apo mësa ajo se dive student, o. Student po bre, ama katundara bre, katundara. Daj s'ka yli se këshyli. Katundara, fshatari, fshatara, po dish gjithmonë, po ti mos e qyrte kusuri, mos ma illo me mu, bagiqe. Edhe jotja ka kon katundara e mas ti di qysh, asajne biçimi jotja, ma terbijeli, Terbijeli, po, ma terbijeli, i ma matne, asajne katundara di qysh, grubo, adi me përzish, masani po përzish gjakave. Mos, mos, ama, mos përzivish gjakat. Ah, Zit. Ja, ja, ja. Allah. Po dashnia dashurojnë mërë ata e duan njëni tjetrin. Ka dhe ne, kapti, ata- dashuria, ka kapti bakraq me mi gjara ma Allah shkine. Masane tini njerëz dhe i maqme, po disha ja. Dashuria e ka kon nisani 5 dakika. Qyra është, lubavnistiqi edhe, po kalosh ajo. Vazhdo si ka kon, kuj në pollonish, kuj në pomarish, apo dish. E kjo puni s'po bonish, po si qërte. Qika mu, mi gjarama, për katundara s'po bën, Ja, ma ja, zalla, bon. jo. Jak, jak. Valla, po. Jak, jak, Ure. po Nuk po bëj. pajtovi, nuk po pajtovi, Katje, nuk po katje. jak bele Jo, ma zalla. Ja, Ja, s'bën. Po si të mu ty diçka, Ja, që tash vesh, po valla. Ja, ja, s'po bëj. Ajo, plase, ama. Po e çka. Ma djava po paska. Po Ja, kjo si ja. e bëj sa çka të mund vesh. Bujrëm, hajde. Po bon, po bon. Po des më ta thonë tash. Ashtu të ne, po bon. Mirë, po Kush bon. mëre, qika jem për katundarat, nuk po bën, nuk po japi, Polonish, nuk po japi. polonish. Edhe jotja edhe mu polonish që kine na. Qika jem, Mhm. për katundarat. Studentesha që i ka zavërshit fakultetat e, Aman. e Ah. anglishtave. Asane. U, Ingjilic kultura. Jo, Shka? bre, mazalla. Vermem se japi. Mori Polloni Jo, shelle e mirë. nuk e jap. Zar, a e ka quti te qikin e jote të fakultetat? Me mëso fakultetin, me bo profesoresha, a Pollonish parin me ble librin, asaj ne po blen maskara, po bon maskarallëk, po shkon te More se fisigena te disko klubat, se këm, shka? Të burri jem, krejt e kin tranu. E Jo, ki hallakat bre Se krejt. këm hallakat mu, e ka hallakat, ajo qiki jot ka bo hallakat bishi. Asaj ne punat jane, Me vas këtu more. shka po dish, ku më vras asaj ne kur po Dur, dur, qyrish. dur biraz, dur. Mos ma Bekle, shurlo. Bekle bir ses. Kocam. Otër, mos ma shurlo, bak. Canım, Mi gjara mo, mu këm qyrë kësaj në punin, me gerëm kjo katundara se ka konë sigur gjithë asaj në katundara, kjo di qysh e ka konë ma jashtë i zakonisht apo dish? verme be. Këm reshat, urushme, inshallah me pa me qyrë hajrin njëna qetrave, Vay ben. me do selam asaj në mikave, Çika mu, Ata po më presin me jam studentesha shumë mamit, Tamam. prej qytetave po shkom te katundat, vaj banane oğlumi, Nerede? eş kuku, da islayuni se çyli.